Sot është përruar sala sportive në Lubish të Prizenit, ku në këtë prurim prezentoj dhe kryetari komunës se këti qyteti, Ramadan Muja, bashkë me drejtor të eksekutivit. Me rastin e prurimit të kësaj qendre, kryetari komunës Prizenit, Ramadan Muja, tha se sot pikrisht në ditëlindjen e komandandrinit e kremregjes, ne po ofrojmë një sal kaq të bukur sportive, ku të rinjtë e këti fshati mund të gjenjë arkëtimet e tyre. Është knasi për mu të përruaj një objekt të rëndësisë veçantë, ku do të kenë mundësi rinia e fshatit Lubisht të kaloj kohën e lirë, të kalitet fizikisht, po edhe në pikpamje mendore, se ato janë të ndërlidhura. Gjithashtu, këtu mund të kalojnë kohën gjatë përgatitje, po dhe gjatë shfaqjeve të mendoj koncerteve, shoqëri kulturo-artistike të komuniteteve e tjera. Kjo është me destinacion të shumë fisht, kjo objekt, dhe ne dhe na vjen mirë që e përfunduam në fund edhe këtë objekt, dhe po tërzojmë qytetarët të fshatit Lubisht. Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve për ndërtimin e këti objekti nga buxheti vetë ka planifikuar të investoj 138.000 euro, ka kushtu objekti, dhe 3.000 euro ka dhanë po ashtu nga buxheti vetë për sigurimin e rekvizitave, më dhënë për pajisen e kësaj saleje me rekvizita, dhe është komplet tani kjo sale, kompletuar. Drejtori Drejtorisë së Kulturës, Rinisë së Sportit, Arhim Ajazi, tregoi se në këtë prurim po e bëjmë në Lubisht dhe tashmë kjo ka ardhur si nevojë domosdoshme e këtyre banorëve, sidomos të rinjeve. U toku prošle i ove godine veliki broj tih objekata mi završavamo. Tani, e disa vite, drejtoria jon ka filluar ndërtimin në disa objekte sportive, si në Prizren dhe në fshatra të kësaj komune. Tashmë kemi përfunduar disa syrësh dhe tani këtë po operojmë në Lubisht dhe kjo po na bën të gëzuar dhe do të ofrojmë sportin dhe me këtë mendojmë se të bëjmë edhe afërmimin e sportit kudo që ka qendra sportive. Të këtilla janë 16 qendra sportive në Prizren dhe në fshatra, ka theksuar drejtori Ajazi. Avzi Gjaferi, banori këti fshati, ka falenderuar komunën e Prizren dhe kryetarin për këto investimet cilat po i bëjnë në fshatin Lugisht. Për i një në jone edhe atu, ju shkemi shka me thonë, ajo shka o mirë, mirë, edhe ju falimit dorin për kretë. Për këtë sal, sportive si pas zyrtarve komunal, komuna e Prizrenit ka ndar një fond për 138.000 euro dhe po kështu 3.000 euro të tjera janë ndar për rekuizita sportive për salën e Lubisht së Prizrenit.